Përshëndetje miqdashur. Si që shihni, unë edhe sot kam ardhë në qytetin e Tetovës, por kësaj radhe desha t'i pyes qytetarët se cila është gënjeshtra më e zakonshme që e bëjmë burrat, e cila është edhe ajo e grave. Nëse doni të dini, e jani pas meje. Cila është rana më e zakonshme që e bëjnë grat, ose pikë së pari a rrenë grat najherë? Mendimi im, grat nuk rrenë. Nuk rrenë. E burrat a rrenë? Më varë për burrave. E cila është rana më e zakonshme që e bëjnë burrat? Rana më e zakonshme të burrat? Gruaja ku e kon? Ku e kon, për shembull ke dalë në kun me shok, i tregon në kun çetë kun tje. Po pse? E po tash. Po pas problema? Po. Burrat e rrin gruan, jam kon që tua nuk ka kon realitet çaje. Je, po nuk ka kon. Jam kon çaje këtu më radhë. Okej, faleminderit. A gruaja nuk e ha, gruaja mund ta rrin, lloj ndaj mënyra. Ajo gruja e rrin burrin si e si. E sill. Po e sill në rrotull e sill. E burrja e merr vesh. Burri s'e ne merr vesh, hiç s'e ne merr vesh. Çaj jam të mbri. Edhe s'mbrin, a? Asnjë. Ja. Hala nuk është bogati. No. A burrat çka i rrin më shumë grat? E njëjta besoj se edhe unë njëjtën e boj, po. Që jam të ardhë, ndoshta shkoj mas 2 ore. Po do rrejnë do s'rejnë. Do rrejnë do s'rejnë. Po cila është gënjeshtra më e zakonshme që e bojnë gratë? Në traltu. Po, a? E burrat a gënjejnë? A, da gënjejnë. E cila është rana më e zakonshme burave? Po, da të në që është traltu e në keqë. A mislëm zhenite. Zhenite? Da. Mendoj pak rrejnë, bëgji. Cila është rana më e zakonshme që e bojnë gratë? Se dalim pin kafe, nashta, mendoj unë. E djem të rrejnë? Edhe djem të rrejnë, po jo asë sanë. Se, ku e di, mbarët. Do shta kur të pëtë gruja ku i konë? Po mëre, erën... Se të përgjitë, no? Asë një. Po pëse? Se di pëse, valla, si të shakoni më artëm kështë kalëzu, ama... Si të rrejnë, të rrejnë? Rrejnë, gratë, të hesh. Burat, në rrejnë e bujë masë shumëti, masë shpeshti? E gru, gratë i rrejnë. Qka i rrejnë? Që rrejnë, rrejnë, pjala venë une, ju mënau të gunë. Po? Ku ke e? Ke ke e? Unë të erin, kështë me bëjnë tëndu të pekam. E në këtë trokët. Ne, nikako. A mazhite? Mazhite, pojqe. Po gratë kur nuk gënjejnë. Nuk gënjejnë? Ja. Qka rejmë, në pjakës rejmë, në kurejmë. E burat qka rejmë? Burat në rejmë, në mashrujnë, nuk në hapërnë si duhet, nuk në gëqojnë në trendi. Po unë për gënë temi, kështë o folë nuk. Jo. E burat? Po. E cila është gënjeshtra më e zakonshme që e bojnë burrat? Në trasti. Në trasti, ja? Ose ku je kanë? Po, ku je kanë, ka dalë me family, të duhet në kafë.